Tash vetëm jam, se ndodhi kështu që zgënjeva më nan. Ju syt nga unë, unë dola nga rruga zotit. Tash më shqëllum vec forca e lotit. Sa do doja, kom pas të ktheja, ti rregulloja krejt gabimet e gjumë rehat të fleja. Tash dur të prahen katër mure i rrethum, tani të kujtu fëmirin që kam hum. Se kë bukusi na mush djem t'ri, theu zemra nona si puni me majzi. Sot nuk ka shtet, shteti ka ik për lesh, ka lesa të arrestojnë sa e shkoj gjumë vesh. I vej dur në hekra dhe lotën ka pushtu. Kujtohen fjalët e nonës se di se kam gabu. Kujtohen fjalët e nonës se di se kam gabu. Ej. Është një vend që është komplet errësirë, është një vend ku nuk sheh një ditë të mirë, është një vend që ka ma shumë rini, është një vend që quhet burgjësi. Është një vend ku është komplet errësirë, është një vend ku nuk sheh një ditë të mirë, është një vend që ka ma shumë rini, është një vend që quhet burgjësi. Policia më fun pranga të nxorë nga qelia. Qo mor djalë se po t'pret drejtësia. Errësirë gjithanej si me qenë 2 e natës. Erdhi momenti me dal para gjykatës. S'munda familja në sy me e pa, buza më zjesh po zemra greme më qa. S'munda do t'nonës me ja pa lot në sy, se e di shumë e kam zgënjy. Gjykatë si qohet dënime më thon, gjithë salla ngrihen kom, gjithë me padurim pritën lirimin tim. Gjykatë si burg me vite më dha si dënim, me sy për lot shkova përsëri në qeli. Thoja me vete pse më ndodh kjo fatkeqësi. Doja t'kisha pran në babë motër, doja t'isha unë pjesa saj votër. Nuk doja që kaq keq punët kishin shku, s'doja t'isha qeli po me sheshni tu festu. Në errësirë të plot i vet durt në kry, kujtohet fytyra e nonës në gjykat me lot në sy. Kujtohet fjala e babës për herë funit ç'm ka thon, ruju biri jem shoqnia për interes don. Kujtohet fytyra e vllajt kur më mori policia, kujtohen tona, kujtohet dhe shoqnia. Është një vend që është komplet errësirë, është një vend ku nuk sheh një ditë të mirë, është një vend që ka marrë shumë rini, është një vend që quhet burgjësi. Është një vend ku është komplet errësirë, është një vend ku nuk sheh një ditë të mirë, është një vend që ka marrë shumë rini, është një vend që quhet burgjësi. Është një vend që është komplet errësirë, është një vend ku nuk sheh një ditë të mirë, është një vend që ka marrë shumë rini, është një vend që quhet burgjësi. Është një vend ku është komplet errësirë, është një vend ku nuk sheh një ditë të mirë, është një vend që ka marrë shumë rini, është një vend që quhet burgjësi.